E din që nuk do ta kenë opozitën në parlament as në seancën e radhës. Megjithatë, nuk ngurrojnë të përgjigjen në distancë deklaratave të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kryetari i grupit parlamentar socialist, Taulant Balla, e nis me akuzën për mos publikimin e propozimit të opozitës për vettingu në politik në faqen zyrtare të kuvendit. O jurist, o Lulzim, ka një nen rregullore e kuvendit, është neni 77 për shqyrtimin e nismave ligjore për rishikimin e kushtetutës. O jurist, o Lulzim, e ke depozituar ditën e premte. Seanca e parë e kuvendit është sot nga dita e premte. Në orën 10:03 minuta kuvendi i Shqipërisë u njoh me propozimin. Në tavolinat përballë karrigeve bosh të juristit Lulzim dhe të deputetëve part-time të kuvendit Shqipërisë përfaqësues të opozitës janë të gjitha kopjet e projektligjit të firmosur nga juristi Lulzim bashkë me deputetët e tjerë. E duke u ndalur në nismën e propozuar prej opozitës për vetting në politik, Taulant Balla e sheh si vetting të vetvetes, gjë që nuk mund të ndodhë sipas tij. Nuk bëhet vettingu i politikës nga vet politikanët. Ky propozim Lulzim nuk merret me pasurinë e politikanëve. 27 vjet korrupsion i pahetuar në asnjë rast. Nuk merret me familjarët e politikanëve, aty ku në fakt fshihen prej vitesh pasuritë e korrupsionit, dhe nuk merret me dënimin e politikanëve të korruptuar, qofshin ata dhe të lidhur me krimin. I sigurt shprehet Taulant Balla edhe për përfundimin e vettingut për dy figurat më të rëndësishme të Partisë Demokratike. Vetëm Spaku dhe BGH-ja mund të vetoj politikanët. Për mua ti Lulzim je në vetting nuk kalon kurrë. Mbe të shke ti mbi supe, e ti po ash më shumë edhe Saliu. Por s'mu ta bëjmë vetingun tënë Lulzim. Vetingun tim tëndin, të Ilir Metës, të Edi Ramës, e kujdo tjetër mund ta bëj vetëm Spaku dhe BGH-ja. E ka thënë dhe përsërit se një herë të vetme në jetë i ka dhënë të drejtë shkruetarës së kuvendit Josefina Topalli. Dhe atë do ta them sa herë të ke mundësi, ti të pyetësh edhe sa është ora ti gënjen, jo më të të besosh për gjëra tjera. Faleminderit zoti Balla.